Se sërën ku i thua dhe edhit, një shak që thëmë, një shanë skele, temperaturë e muove. Tha ama një mistrive që të, të më më mjadon, shita rosh pusht, e theva kurizin. Krej që am ku i thua dhe edhit, vesh kër i këmni të thonë, o nga një brese, o mët, ka u që të vedia, vesh kër e këm po vetën spital. Mjekët e këshin kryt vetën, ta shumë e rotë që shte që gjasht mui. Sorë, më da, sorë, kuva për shko sa ora, po e më të lojt edhe ti kemi gjithë shvillimin. Besoj që shumë shpejt edhe ti kemi shëru. A dhe të i fjesni kjene diqa, që është desh njëri që atë dhe të iqa, po zëtës më më shpirtin. Si shko kësmet, kësha pos jetë, po jetë e zërit, ta shumë rotë që shte. A, baba, e ma mirë? Po, që ke ma mirë. Ma mirë, ja. A po mirë dhe te? Jo, ja. Po, e shtë. Qa mona te, së? Kinsh? Po. Që shka dhe? Mirë. Baba, kam vendosë të që kam. A dhe që kam, qka ke vendosë? Të gjithë mona ke ndekë mu ne, vedha me përdo me ndekë mu ty dhe du me përnu. Jo, që kam, nuk duha me përnu të jebë, rupe. Zëti që në rezë, nësë mërë zëti përnu. Unë edhe në ide të edhe qurë në shumë shpejt dhe tani për ne e vetë. S'keni një ujme për mu, asë ti, asë mund, asë kërë përshë. Qështë të qika e më, në barën për mu, go bobën. Jona, Jona, për qika e, për qika e. Që shumë për neve, për tash nuk mundesh të punash. Sa erë të më kishe të lirë dhurata, për onë do të këthejme të mirë, sepse jam qika e babi tem. Mm-hmm.
Ujar. Mo çe bre. Ja mos të çam, mos të çam, mos të çam. Apo vol mu çështë. Ti s'mund tani. Çe sushia ti. Ja bësh të më dikon. A je mira sushia? Po, mi më thon ti besë. Rahat mo. Inshallah zotit një mandrë çam apo. Amin. Po ti sushi. Çe, mi e fam. Jo, po kaloj mi çto. Te den më shumë çatu çake na hije. Çush mi çane bes. Pa mundash. Poi mir bre, vedem te me pune ne sa i fetem sa tu. Ai te miso cu ste te cha ia. Valla yes. Ça ste ni. Ja, ça tu chushun kon jef, po. Ça ma bomre. Te a je ma mira, je fort sua. Mir me thon bre se se valloi dhe ju chash. Po ma kryve chat por asi che. Por asin po, po. Kesha ty i folja shefet. Thash një minutë thash se kam fol diçka me ty e kam thash një porosi. Tha, hajtë tha, gotë të tha se s'kam bakë, thash e jo e t'i shka serioze. Ha? Thash, hajtë e ullëm që, të e më thirë në zyre. Edhe, i thash që shbre, e njëri u në punë tane u së muhe, radhe më thonë u lëndu në punë tane, e metra që sa muj, thash edhe më s'me konë gjendi minimum pak. Tha, më së përzitin një. Thash, nuk është që po përzihna veç për veti, po nesër mas mde, nesër u ndodhë muaj, i ndodhë djallit të ndikon tjetëra, Në njerës jenë, po punojmë, shpirët po bojmë. Thani qa me i po, qa mujmë i po më nëjë. Sa shpërru të ashtin, mas pari faj është e jyti që si ke siguru ato mjetet e punës, e sigurimin e punës, e të tanët. Thani qa me bo, thash vëllohe, më jë gjinë pak për e diqka, bile tani mi dha që ty të dëpare me t'i qu, që e bile po t'i dhonë. Që të u tha, se zdoj ke meni një herë, që të u tha, ani tha qa ja, tha se ty bes kam qa bëj. Po, a nishin e. E unë që 6 mujë rotë, me nishin e, aloni ka rrëtë, nuk më ka blikush. Merri këtu, po me keqë, unë dytë kam shëk, isha dhe ty që ka puna more mirë. A tonë, thuj se lomë ki pej afrimit, sytë e mi me tu korë më së pofshë. A unë e the, jesëm shukë që shina konë. Ja, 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 ta më puna që ashtë është. Isha dhe të zëtë, një mënë. Ja, mërë, ta më puna. E isha dhe, nuk të shkanë nga aty aja farë pune, me të gjithë aty në isanë si mu, se ato kësh farë kushtet punës nuk. Merë që aja thuj, ka thonë nuk e marrë të. Afrim, kë është haki yti, edhe pëse është pak, i yti është. E di, merë, i diri është se... Edhe unë aty pak, më nëva me i thonë qysh breveç një qenë e sene, po... Përdi të qysh është. Këta që kanë pare janë të rast, jo, dhe i këtu me pare, po dhe i këtu me harame janë. E kështu që është haki yti, që është duhë shte, po... O, këty një pejzio t'i ordë, po t'i merri e qeja e thuj, kur unë e ti më mësuj më së pofshëm. Se unë e rohë, t'u ishtë në shtratë që 6.000 ditë, e ti me buhaj gore me një shinerë, që këtu thuj ti i lenë kafe. Po. Këtu si janë pare, thuj për ty, në unë halo për i kërru të zvullë. A flim? E ti më buha allalë, që për ngarkej kështu... Allalë ki 4.000 ditë, jo në bunë, nga që për thamë. Unë e përja qëri këtu, masës për i pranën, ja, me konventej edhe në qështu kësha bo, po mërë të keqë me të thonë ju. Ja, masën fa që aja ti të mëna. Po ta vëllë besën që edhe unë e këmë jalon punën. Edhe satë më i këllej, për këmë i thonë, për i sot e pilo, kush është me mullet bashkohet, edhe më me ato se du. Apo mja pisë, se qësa ju dhe për qëpër mija. Po, pisë pashpje me, për zhë dhe për me keqës për mija. Zë dhe trujt e të një mëftë i shonë? E, me të mira, më allat. E dhe, mësë më allat se, mësë më ujt alë në një mejtë mshelë që të... Po, po, mësë të një. Specielë kush këtë dhe. Zë dhe trujt e të një mëftë. Hajde për nëse dhe juve i shonë dhe të në. Oh.
Acolo în film spus mi-e șețuc și mi-e șterință, nu că știu mie, ce ori nu pe seară, mi-e spus și șeță seară. N-a faliu primul. Că-ți fritele. Të ashtu qitë pëse, po më të trego kërkoj që e mbjen mërë. Jo, jo, unë shumë që t'njët kam. Ti e din që babi është të pafë me punu, edhe unë t'asht do me punu me ndihë në familjes. E di, po më se alë veti për ty, e t'asht jesë mu. Dhe t'yra me t'ja, në po nesër hajde. Halim në derit, ditë e një se ovo në rrëtë. Po e vini, që e dha frena? Jo, nuk do është ta po, ku me të qenë që i ku po më mërat të i ta shkjo? Jo, mërë mësë po mërat, me siguri ka dalë me shoqe, ka dalë të shika, ja ka këtu mërit, jo del pak me shoqe, jo del shëtit në e kondë. Po, për po, po më në marva se mi gjithi, shka më shpeja mi zëti ve i ti mu e le i sojna, se nësë mi baj mu për thonë, për i sholla zëti e kondë dur e një mërë. Jo, që ashtu është da i sholla zëti rune, u zonë, të zonë bo. Ba, mam që shika. Ku ke vërë ditash? Me një shuqe, mam. Me një shuqe? Po ma ne uve me shika. Po ba, me që nolja folja me qatë shuqe. Ma një, po me kja dite, vejra shkaj, unë alom shel, pa mujt me bon sen. Qe? Shola zute, po mirëse. Qa më gjithë me këtu. Afrim? A? Afrim? Ty po shkot merë në telefon, po? Shka kamare. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush është në telefon? A po flasë me Afrimi. Po, Afrimi vetë. Unë e prima kjetë këto këshin të ti. Po? Po, me të kazu di shka, po, po, vi keq? Jo, bre, veç falë, heç pësë të zoni keq të jetë, që ako tre? Po, sa të keqi ka ju, të që shkën shku. Po? Edhe, sa të nuk jetë, që kanë, i në vitë market, nuk jetë shku, heç, e da sonde në market edhe ta, rima vë në matë. Pse mëre? Nisa që këtë e mështi diqka rrugën, ta përme një më familje. Qysh? E me mështi kjeq, asë kaldet, asë pangit kjeq, po. Kaldet. Qi ka jam mështit? Jo, bre. Qa është në tavëla, fa dhe me dojnë të ranë, ta një vitha e ma qënë dhe në bromje, në shkete shpija. Unë e kom qënë shkullë dhe jo mështit, qa ka bukshtë? Qa ta mërë kjeq dhe mundë të tonë, po. Ta shlemoj se më të... Po, po, falim në jesë. Falim në jesë pejtë e jesë shumë. Hajde ditën e mirë, hajde ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë. Mmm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 
A jema mirë, e furtu? A e mirë, në thonë dhe se valoj. Dojla me kjus, ka kalamaj, po. I, kalamaj që i mirë ka ka bon? Po, dhe po, u bon, po. Kus mine e gotin? On t'a di gjende që shiki. Veq që shala zotit një manë e shteruashti. Amin, dhe amin, guja t'im. Se on kesh t'i shku në market kësaj rrugës, e t'po shpak e o nalla. Mira të rritë. E qatë kish nevoj, mëse ngushta vetin. Hajde në market, e merë sene qka dur veresi. Kur t'i jep zoti, mi këthe në herë. O, falim i njerë se kërë shi, po si u mejtë në asë për market, asë po përgjë. Po më shesh shumë i. Mos të jashtu. Nuk ba mi hum shprejset. Me emen zotit, lindum, jetojmë, smuhme, edhe shërohme. Veq që ka tha zotit. E matë mirë tjena ta që bojnë durim. Aji, këshi, mu po më kalëzë për durim, për që saone jam që shtë, ja ku më bojnë durim, ja zdikosh. E di, zotit ta letë soft. Amen, amen. E ishala që rënë sa ma shpejt. Amen, njës duja t'lim, ma shumë ti që po mërzit në që vend si onë mi moj familjen, të onë pëndu edhe kondër të o, këshi, të onë po mojnë qika, mu, grun, e këjtë familje. Kuj shi, mësë bo marak, se me e mënë zotit ka mu bo mirë. E apet i ki më forcu e ki më punu si për para, mësë bo marak. E mu me më falë, se unë jem të shku në market, i kam edhe pun tjera. Ani, kuj shi, ani. E me ditë mirë. Që unë ole e me të mirë. E shi jem kësë. Ajde, ditë mirë. Prap shkollës më ja prëndësi. Ku ma në babi mire të kofës, kër ja kumë pa e lotin babit, shku mujt me duru. Të kuptaj, Allah nuk e në në riskën, që të shka ka mu ba mirë. Po? Po. Emine! O, Emine! Rem që ka ndohë këse jullu në shkallë? Po, jo, me ku gjo, po, të suni ma mirë, di shka për nëzë dhe lak më rrë, ku e mirë, thar dalë pak, po së bujtë au lë dhe e ule me po shumë, po ullë ullë që të një. Po, më su po më rakë se nështë edhe pak për i kohë, se ki. Po, nështë edhe pak, po, ti bëjmë po më rakë se hiq mirë së bënina. A ne, do në të apë i pra një termin të mjeku? Do në mirë kishe, po. Pa problem. Hajtë me shuj që të, po, ku se po kam nevoj me full me dikan. Por në afrim, që ka? O, për jetën të emre, kom pos një jetë shumë shtirë, e korë s'ko mujnë me kërkan, me bolla fila. Ko është problem në hejtë s'ko t'kujnë a flasë, më bojnë a zgjidhje, që ka është prajë? O, ne jam për i djetë një tjetë. Po. Po, do më ka dhe kjerët, ta një nëmë në dikur, kër i bëna një mëdhët vjetë, dhe e ma shumë s'mujti me nejtë, se kua u kumë atër që ashtë të qitë. Nuk ka mujtë me nejtë me fmi, se i bajshin zullëm, e ishë dëtëru me dollë për shpije. Po më një që u martu dikun, po, alo në di, asë ku është, më kanë thonë që i ka të fmi, një qike, një djollë. E së da së ditë, unë e më në këkum po, e ju metjet e më pa nëmë, e pa po, e plës të ashtë shtau ka që shtë. Kështu atë kujtohen, se më kare që thë mund zorë me të pyrë, të më thonë, atë kujtohen për enda, i ma me enda i tro. Bobën ma pak se herë të tegë vishë nëmën, se sa të më kujtohet. E zhinë, e kam me po, dhe dhe i herë, po, më më dhe këtë në mu, ato me pokur. Nuk i djetë, shpresa zë bërë me ukë, nuk i djetë, ma se është gjallë, dhe soj që i gjina kontaktit, i lipën kontaktit edhe, dhe soj që i gjina dhe nëmën. Shola për shola pa, se dize.
Știu că a pasat la tără, s-o tă mi-a atin. Se spămuna të nditur të nejt me shit. Se babi vëm thot shka edhe në shkur, jo veç të shit. Babi më ka thonë me pjap shtu kore. Faleminderit shumë. Këtu është vendi vogël. Së përshko në restora më të madhë, që ka ma shumë njerëz. Ki ma shumë blerës. Në regull dë shkojnë. Gje fatin tënë, sa jëmë gjallë e mërtabë. A, brenon, po ka vakt? Detë sëmë ka nikë. Ja, qëka ke po hajrë të nëna jëmë për martesës? Jo, brëbirë, fatë jëmë konë shumë i keqë. Martëva dy herë, në dheqë burri. Ta është të se martu ma. Mëjnon, na ke të regu mirë e ke na pas një vlo. A di diçka për tonë, për fatin e ti, ku është, ku gjindet sërë? E mare birë. E këm pasë, që qështë e këm të reguë, e këm pasë, po, u mjetë shumë i vogël. Edhe qështë këm dëgjue, e ka mërë një gjaj vetë edhe e ka qitë jashtë. Vetë momentet mërë nuk di kur gjë për ta. Shumë kësha pasë, që e fëjnome e mi po. Shodha më në bashkën zëti me ta. Shodha. Po babi a thune di qka? Ka të në më notë në dërëtën tari, për ka në më një atë edhe dhe është e paljeve të shumë. Paljeve të shumë? Po. Me dhe këtë të kolla e dhjën di qka për amin? Paljeve të shumë. Babi, si e ku emrin? Afrel. Afrel? Po. Kamaria, e kryshtë kolli e slomë. Sa drejt. Sa drejt e këmbi? Po, pëse për një gjyshën ta. Po, i kene? Një fshat ofër me të rovitës. Po, sa kaj? Non, pagesin e kreva, kur du shetë? Po, a gjëmë, që mërë këtë bukuroshën, po? Dhe për të erën shpe, edhe jepja do pare, po, bërë. Ndrejgë, mërë.
Haide, ce poate are în grușă? Ariana. Haide, noroc. Să nu cam coș. Aflăm ce e tipul de ce. Aflăm unde am agronim. Și atunci met me nona tu pi cafe. Ele că și mașa la nivoi sunt mir, sunt mai sel sunt. Să o pun de atlet. Ele pun tură. E pe tot per rostin, tam întregai te alțe. Ele sincer ești la vinte șam. Ele e sielul voisen, po edhe pa ta dëshirë marrë me vizetut. O, zëtë që për plejtë e për neshë. Qështë ja, po mund është mja dollë? Mos po të mështë e... Po mirë, pre të që e, ja, e qështë, mos... Mirë, pre mirë t'ju be qështë. A ke bodi që ka në kontrol, anë i terapia? O, t'ju be, më konë që t'asht e në kontrol, e ma kanë vazhdu terapin, e po bodi shuj që kanë përstia për në operacion, e hez di që të një. Shabal, zëtë ta leca. Amin, amin. E të kalen ty. Sa, Allah, e bëll shpenzime, po. Së bëmëra, ke që zëtë. Umër po të Athina i ma edhe në shumë asprava në që shumë e qënë. Pa fremë në një vetë në të obligumë në orme popak. Pa në jetë shumë. Edhe ki shumë të falat prej nënës. Pa në jetë. Përësiti dhe sa të hulla. Pa në shumë bre, më po të hëllë është. Po bre, shëtë zëtë jo dhe është zëtë jashtë e bre, që jetin e përë në marxëm. Ty zëtë të një mënë edhe të letësa. Në rovëm, se ma shtë rëpëm bëm pak. Jo, më rafë se lëtë të në qenë e ki. Na ja pizëm. Po, i zë bashkë pizë të të cuftë. E më në po, Allah s'pëm më që. Iqë më sile. Adë me të mirë e të pola e njimi. Falëndirë. Adë për mirë. Që ka kjo i nëmë? A tha që s'pa kuj? Që për pak? Që ka e mërzit në nushe? Në mërë t'jo vijem. E që e qikën të shvije? Po, e që? E pe e bëmëll e qikës. Po, e posh, e lja lash, t'hullat. Në gjendje nuk e kesh shio, do t'bash mirë. Shtritke. Shtrat. Në mërë t'jo vijem. Aja qika që qove ti të shvije, është mesa jeme, qika dhe vital. Qka? Do më thonë kështë të shpia vë thëmë? Po. Që në në shkuja? Jo, jo, se nuk di që që shpritin. O, Zot. O, Zot, qëfar më gjenje. Po pëse së shkuja me në? Jo, gjelë jam, prit. Edhe pak, se vje kua, që kena më bom bashkë. Që që pi Zotët, që kena gjitë. Jo, falinderit, s'kena nevoj, s'esht një agje ka e me
agron për më ndihmon edhe në kam nevojë më. Si. Shumë mirë. Ai po shkruaj të parku Luna. Po. Emine, që e në shtë sanë shtë uve? Po, kena ta që i kanë dimuar janë, se të ere i prënë ndo sende. Po, e po mdo këtë dëshëm bre pak, mos po ljubë që i ka bre, e po në bahur, jo, e mërë e zutit. S'ma mërmendja. Valoj. S'ma mërmendja. E ko shë në të mëna një mune i vështu, që kanë interesa të mëna një mune i vështu? Pa në një, pa e ditë ku shënë. Ka e rëdhë të sene? Kështu shumë njerëz të miru do këshin shumë hajo më nejtar, ta shumë një dalë një më pak, dhe i kishin pru. A në prezër t'ishtë përblejt për njëti një sholë, është qëllimi mirë se diqka ko gjamë, ka hi një farmene e keqe, shumë jam të dëshun qikë, mosë është të dolë me lypë, jo, e pa bo unë vërë. S'ma mërmendja, ja. S'ma mërmendja për ata, mos ke frikë, se shumë njerëz të miru do këshin. O, le hershëm ftyrave. Jo, që ashtu është për... Qka po të shonë? Dhe që ta shkur s'kom rajt i limon që të situatë. Jo, bre, jo. Të shofëm. I sholla, i sholla veç. Qi ka ma se spesha me sytë mi, jo me të prejlë që shtu. Gjithë shka mundet me bohën, baki. Ose bohën me raka frimë, se dhe shumë bje të shqetsu vetëm. Bohën mi me emër të allot, gjithë shka ki ka marë në vend vetë. Gjithë shka ka mu regullu. Edhe qi ka edhe krejt regulluhen. Edhe shëndit të jetë. Në kontrol, kanë thonë mjekë që u shëru, për e ka edhe disa terapia, po të shumë. Ti, më shumë më gjithë që babi kam e bo mirë edhe kam ju këthy punës përsej. E ditin e mirë. Shumë mirë. Ule, ule mas rrenë kam, bëjmë.
Unë nuk e kam njetë mullë. Unë të njëna së në shqipenë. Po, bra, granë se shqipitone, po bashkë të deshtë me të vetë. Kushime a dhe malë se shtë me ditë nëse banë, se veç janë në të di e ma shumë në një, në di për të. Frem, të mu nuk kom një, po nona jam ty të një. Nona? Ku po mjef ka jë? Qëta shëshë? Non! Oj, non! A frem, djoli jam? Non! Oh.